Dalin lista të paraprake për zgjedhjet e datës 25 prill. Burime zyrtare pranë gjendjes civile Korç bëjnë me dije se listat janë afishuar pranë qendrave të votimit, por mund të gjenden edhe online tek faqja e internetit të Komisionit Qendror Zgjedhor. Të gjithë qytetarët duhet të verifikojnë emrin në listat e zgjedhjeve, qendrën e votimit, si dhe të rinovojnë dokumentat e identifikimit. Të njëjta burime bëjnë me dije se në rast se qytetarët konstatojnë paregullsi tek të dhënat e tyre apo dëshirojnë të shtojnë ose ndryshojnë të dhëna në ekstraktin zgjedhor, mund të paraqiten tek sportelet e gjendjes civile. Ndërkohë sa i përket vlerëshmërisë së dokumentave të identifikimit ID ose pasaportë, të gjithë qytetarëve që ju kanë mbaruar ose ju mbaron afati i tyre, duhet ta rinovojnë atë para datës së zgjedhjeve dhe jo në momentin e fundit. Burimin pranë gjendjes civile bëjnë me dije se listat paraprake përditësohen çdo fillim muaji tek çdo qendër votimi deri në 60 ditë para fillimit të zgjedhjeve.